Mëngjesi, rikthehemi sërish në studio dhe tani do të flasim për nga ato historitë sa të forta me t'japin shumë motiv për marrëdhënie shumë të bukura familjare, në fakt shumë ngushta. Bëhet fjalë për një surprizë që ka bërë vllai i vllait dhe për një histori krejt ndryshe, sepse Renaldo Mesulli dhe Fran Mesulli janë vëllezër nga babai. Po marrëdhënia që ata kanë mbajtur dhe kujtimi që i bëjnë nënës së Fran Mesullit është vërtet për të duar trokitur. Në ditën e dasmës së Franit, Renaldo ka zgjedhur që ta Rizoj me një këngë dedikuar në mungesës së nënës e ti. E ndjekim dhe kthehemi në studio. Nënja ti si kjo, dikush mungon, më e shtrenjta nënë, ajo nuk është. Jeta na tregoj se ai vënd s'është bosh, ke një tjetër nën që të bekon. Nuk undam ne bashk për as dhe një qast, as në ditët pur i ke larg. Sot martohesh o vëlla, lot gëzimi zemra pa. Vla, për të sot këndon, vla, zërën tim po ta dhuroj, vla, shpirte më gëzon, vla, erdhën dit e ma dhe sot. E kujtojnë të gjithë si u rritëm ne, lozëm që shëmbash të panda. Se në jetë vëlla, as kurs në ndan, dashuri pa kusht të gjithë me fan. Nuk undam ne bashk për as dhe një qast, as në ditët kur i ke larg. Sot martohesh o vëlla, lot gëzimi zemra pa. Vla, për të sot këndon, zot sa emocionuese. Sa na ka bërë tani, po, kush janë nis tani? Si okay, shumë emocionuese, shumë komplimente, shkoj dhe Frani nga në tjetër që është emocionuar. O, oh, kemi dhe Frani. Po, po. Frani, mëngjes. Frani, mëngjes, mëngjes. Mirë mëngjes, mirë mëngjesi. Ju përshëndes, falënderit për telefonatën dhe për eftesën që keni bërë vllajt. Si jeni? Faleminderit ty që pranova. Shikoj sa jemi emocionuar ne këtu, por kush e di si e ndjer ti Fran në ato momente. Shoqë që atë ditë nuk kisha nevojë për të folur, s'to kisha shumë të flas ndasmën time. Nuk e prisja apo jo? Por... Jo, vllaj e du fort, kam zemër, e pa ditë sikur e solli atë mamën time jo fizikisht, po e bëri pranit dasmës, e për këtë falenderoj nga zemra. Kjo ishtë një surprizë e pa pritën, jo nga unë, po nga gjithë dasmore, gjithë e pritën njërë. E gjithë ishën të emocionum. E mas shumë të isha unë normal edhe babi im që me shumë vujtje arriti që të kërën dhe një familje, të kena këtë harmoni që kena sot. E për këtë falenderoj dhe babin edhe njërën time.
që du shumë. Bravo, shumë komplimente. Ronaldo, të shikojë dhe tani të emocionuar, pa diskutim. Jam qik. Aha, si lindi kjo ide e jotja? Se është këngë shumë e fortë, është ka ndjeshmëri shumë të atëmarë. Ideja lindi nga fryti i dashuris familje sonë. Është, do me thonë, lindi shumë thjesht, dhe ishte thjesht ideja ime. Thash, tani është momenti, këtë moment se gjemo. Edhe si që faqe edhe atë pjesën time, po si të dhuroj edhe një emocion për atë gjo që kishtë ndohë. Ta bësh të paharueshme. Do me thënë ta përjetësojmë në atë mënyrë që mundemi ne. Ishte kënga, fillimisht kam komuniku me një shokun tim, ku gjej rastin edhe t'i falenderoj dy bashkëpunëtorët më të mirë të kësaj kënge. Kompozitorin dhe shokun dhe mikun tim Everest Ndreca, dhe kompozitorin dhe tekstshkruesen e mirënjohur Eriona Rushiti, ku dhe është pedagogja ime. I përshëndes dhe i falenderoj shumë. Realisht, që në akordin e parë, e kam dashuru këtë këngë, sepse ka emocione zemër. Ronaldo, tekstin e ke bërë vetë në bashkëpunim me pedagogen? Jo, tekstin e ka bërë komplet zysha. E ke të reguar historinë? Po, e kam të reguar historinë dhe teksti parë, kemi bërë dy tekste. Kur më dërgoj tekstin e parë, e pam, e studium, ishte shumë i bukur, pa ama nuk dhuron të këtë emocionin si që ka këtë tekst. Edhe i thash zyshe, do shikojmë edhe disa gjona tjera. Ronaldo tha, ne e bojmë tha dhe më të prekshëm, po kam frikë se njërzit, edhe ti tha, po edhe njërzit ndasëm. E me thonë drejë Ronaldo se kështë e majtë ishme, vetëm të përshim lotët kërë. Jo, realisht e kam qenë shumë i përshim. Dërsa Frani ka qenë, ishte i tronditur dhe mundoj gjoja kërcente. Duke shumë i mpirë. Mundoj mos të shithë, Ronaldo se me siguri do fillonë. Ajo ka qenë, do me thonë s'kanë pushu lotët deri dhe në fundin e dasmës. Fran, qëfar me ndove në momentin që pe duke hyrë vlajnë tënë në mikrofon, ti e mësuar, se të Ronaldo është këngtar, e mësuar me këtë jetesën e ti, por me ndove, kur fillove të gjoje tekstin e këngës, dhe kuptove që ishte për ty, apo thjesht me ndove që ishte një përshëndetje nga vlaj, kur arritë ta kuptoje që teksti ishte për ty? Të më drejtën, kur filloj kënga, më tha vlaj, erë në thatë para, kur të baj një, kur të në një këngë, ke për dalë bashkë me në sentime që du shumë, e të delë një që të cenin. E sa është pumër, ku i thëtë je vlaj, ku i filloj bastaj se fjalla jenë me fjallë, e kanga jenë me fjallë shumë prekse që në fillojmë aty normal që e kuptova. Realisht, unë isha shumë i premë në atë momente, por prapë për mundova që dhe diku ta maj vetën, sepse ishte pak e vështirë, sepse për më da maj shumë vetën ishte problem, edhe për babën, edhe për gjithë pasport më sënë. Ta ashtu nuk mund e majtën. Po, Fran, të ndarim pak të ty. Ti, vërtet ke shënë shumë i vogël, po si ka si e lijeta këtë ndryshime të ty, si i ke përjetuar ti dhe përshtatjen me një nën tjetër, le të themi, me familjen e krijuar nga e para, ti më pasu rrite dhe Ronaldo ishte i vogël, si ka shënë për ty? Shetë, fillimi gjithmonë është i vështirë. Thënë drejten, mu vërtet këshu të deshe fati në najmi më tjetoj ma, ishte aksident që se përste njëri, por për te gjithë shkaje që ka nëllë, mami im është në zemën time, edhe gjithë familjës time, edhe dëvlajt, edhe gjithë e dumë, edhe pëse së është ma, por e shërbimi, respekti, nuk në kam ngu kur, edhe këta falenëroj, edhe unë i thrasë gjikë, shu e kam si shreje, për nënën e Ronaldo falenderoj me gjithë zemër për gjithë respektin, durimin, se s'kam qënë dhe djali urtë s'fogli, për gjithë respektin që ka të regu ndaj meje, këshu dhe jash përblej, s'ma t'jallë, jash përblej duke të është vleznit, gjemë të asaj që ku do që ka ike, e kanë pëtë sa të mike, sa mi ka thënë gjithë mon tre, e kur dy që i kalin vetë, po edhe gjithmon isha unë e djali madhi shpis. Për këta e falneroj, edhe babën si kur tharë, sepse ka qenë shumë pozitë vështirë, por
Kare t'ja dalë mas mirë, sot ka të redjem. Edhe i nip që nga ka falë zotit tani. Ta keni me jetë. Ateo. E kryshikon të marrë dhe njën tue, pa diskutim që është i sukseshëm, edhe bëbaj dhe nëna sakrificën e kanë quar, e ka qenë sukseshme. Ndërkohë, Frank, kur ka lindur Ronaldo, ti ke qenë pothuaj se 6 ose 7 vjeç, apo jo? 6 të po 7 kam qenë. Kujton gjë, ke qenë i vogël, po ndonjëherë kemi camë, fotografi në memorien tonë që na kujtojnë shumë momentet. Kujtohet gjë nga i moment ose nga fëmiria jote, si e ke përjetuar ardhjën në jetë të vajtën? Unë isha i vogël, unë kisha se 6 vjetë dhe unë i vogël isha. Kisha qëtë luja me Ronaldën. E vetë vjetë gjë që kisha problem kur ma leshin për ta përkunë, si kur kina të gjepat. Ate e kisha vezi. Ate ja jep jetë në kuj tjetër, vajzajzë. Po, të thënë drejtën Ronaldën që moment që ka lindë edhe vlajnë tjetër, ku nalënë të Ronaldën, unë e kam dasht edhe me njetë, do me thënë, jam unu që ta përkrat diri pikën e fundit, si me thënë, se vlajnë, ma shumë se vlajnë, kush të bajt pjesë, kush të ma shumë se vlajnë. Vlajnë të edhe shumë malë, po imi i vogël? Ishtë me vogël, dy vide me vogël. Kjo është... Edhe të thëmë drejten që ushtu dikush që e ndjesha vete ma të kompletum. Kisha me kam e lujt, kisha me kam u zanë, se zvogë në ina zanë, se këna në torë. Po sot të thëmë drejten këtojmë respekti ma të veçanë që mund të zërë një vla për vla. Edhe du Ronaldën, Ronaldo shumë i qetë, e mëriton të arrijem jetën e ti, në karrierën. Pa tjetër, në fakt, do e ndarë shasërish pak të kënga dhe në pas të kalim të kë Ronaldo, por sa ta soli nënë në një farë mënyre Ronaldo në dasëm? Vesë nuk isha të e paku, nëse për tjetër më tukë si është. Sikur ishte aty prezenta saj? Të e pa nuk isha se saj e nuk këthet ma, kështu e deshi fati si kërë thash, por do të në rrugën që kam njësë me punë, me djerësë, me që është të mundë me do të nëroja tje po është të s'pa të janë. Pa tjetër. Dhe të këthejmë të Ronaldo, më të rego pak si e kini mardënjën ju të dy, për pos këngëve dhe kësaj, këto të qeshurat. Për pos zë shka e tjetër, kemi një harmoni që, dhe me thonë, falë babit, mamit dhe gjithë familjes, kemi ardhë dhe në atë fazën që thjesht është vlaj edhe plus është vlaj madhe dhe zbët fjalla dy, jo me dhunë, po thjesht respekti për vlajnë e atë. Morali janë shumë gjëna tjera dhe... Po për shfarë mundëzien ju të dy? Shfarë do ju bënd të ju të dy? Thjesht për faktin se si mund të bëjmë më mirë. Kash. Kushe ka i din më të mirë. Për të përmirëcuar. Po gjithë mund të gjohet fjalla vlajt madhe, po jo? Po, normalisht. Gjohet e gjithë se cilit, merit mendimi i gjithë se cilit, pa në shkallu asë një, normalisht. Ama, dalim një konkluzion, sepse aje është më i pjekur, është më i matur, i ka, dhe me thonë, eksperienca, praktika, shumë e shumë situata tjera që ka kalu, detyrimisht del fjala ati, sepse i ka kalu, i ka pa më afër gjërat. Edhe e falenderoj shumë, realisht është krau imi djathë për gjithë shka, si nga ana morale, si nga ana psikologike, si nga ana ekonomike, pse jo, sepse është një loj pune që dënë shumë investim, dënë shumë... Po mami shfar ta për këngë dhe për atë moment? Mami... Me mamin kam folë 3 javë mas dasmës. Realisht po, nuk ka dit asë njëri. Duket e shumë e prerë. Nuk ka di asë njëri edhe, po, ajo ishte surpriza, mos me dit njëri. Po, pra, po ti ke mbajtë shumë surprizë o burë, se i tu e një dy vetave. Jo, fare, jo. Ska ngetë surprizë, se kompozitori e ka di. Po, se e filluan edhe dasmorët edhe familjarët a kuptonin nga refreni dytë. Po, pra, mendova, mendimi parë ishte do jetë një këshu nga to këngët Talavane, gjë kësajnë, jo, fare, ishte një këngë shumë e njështë. Unë si jam i ati formatin. Dhe të ndalim i pak të ty të anjë, të falenderoj Frani, me që se të të vazhdoj punën, është në orarin e ti të punës. Shumë suksese dhe shëndet pas gjithë dhe trashgohesh. A, falenderit, gjithë zodi, falenderit. Pafshim, gjithë mirë. Gjithë bukur, gjithë pashim. Dhe të anjë, ndalim i të këtu. Një 24 vjetë, por...
Dukesh i pjekur në mendimet që ke. Po, realisht, jemi mësu me majta të venin që nga takon, jemi mësu me ato mendimet pozitive, duke shfaq energji pozitive. E shfaq edhe me atë këngës? Këtë nërshi? Kënga është nishi. Ku mundem më shpreh. Ronaldo, ti aktualisht je student, apo jo, në Akademinë e Arteve? Jam student në Akademinë e Arteve, viti 2 master, studiuje për pedagogji muzikore, jam diplomu edhe në licej, jam diplomu për klarinet, po në Akademi tash i duket sikur po ecim çik më ndryshe, sepse mosha, pjekuria, janë disa favore që na sjellin pak më larg. Kam një studio timen në shtëpi, jashtë ambienteve të shtëpisë normalisht, edhe e kam për shërbime vetjake. Njëkohësisht jam edhe solist i ansamblit Mirdita, Mjeshtri i Madh. Kemi bërë shumë koncerte brenda dhe jashtë Tadheut. Do më thënë me pak fjallë ty të hënë në mëngjes të del zëri. Kemi, po, del zëri, faktikisht. Zëri të del, kjo është e rëndësishme. Ta të ndojmë njëri del apo jo zëri? Ja, po nuk vunë vështisit të fëtuar e në idem. Po s'ka shantë. Nuk ka kuptim. Po është, du t'a kalojnë. Po pra, po. Du t'a kalojnë këtë moment. Jepi, bu, që atë duar është ti. Një refrend vogël. Do një balada. Qatë duash? Me balada së ndelë zoni, faktikisht. Qo pëse ndelë zëri me këngë të mirë ditës? Ore, vetëm tingu i muzikë të dëgjëm. Delë sy zezan, ma jes malit, o, zbret nga dal, nga dal, o, si flanza prej malit, vjen nga dal, nga dal, o, si flanza prej malit, tim kërkon, unë të kërkoj, tu fase s'po nalet zanin tanë, o kur një gjoj, bora shkrin nga malet o. Bravo, Ronaldo. Falendet. Super zë. Fantastike, falendet, bush e studio në plotë. Falendet. Wow. Bravo, bravo, Ronaldo. Me ndonë që është vetëm 8:40 më gjesi, nuk e di ku jenë që nga gjumi, po. Jam zu herët sot, si puna ime. Me përte, ka dhe dalin e ti të pare, kishte pak me emocion, por ti e galove shumë me sukses, edhe ne do të urojmë shumë suksese në rrugtimin tënë projektet e tua në muzikë. Ishte knasi. Knasi edhe për ne. Shumë të fare nga shpia. Shumë falemdet, knasi ishte imja. Dhe ne tani bëjmë ndërprerje të shkurtër, pastaj do ju prezantojmë një tjetër histori. Pishën e muajtajt, po. Qa punë e bënte apo s'më fa? E, ja pas pak.